Jemi para objekte të komunës së Mitrovicës së Veriut, ku pra nesër do të betohet edhe kryetari i zgjedhur i kësaj komune Erden Atiç nga lëvizjeve të vendosjes. Seanca do të mbahet nga ora 11 deri sa sa janë bërë përgatitjet e duhura sa i përket seancës solemne të ditës së nesërme. Unë pranvetes kam edhe zëvendës kryesuese në Asamblesë Komunale të Mitrovicës së Veriut. Faleminderit shumë zotëri Skënder Sadiku. Faleminderit edhe juve. A janë bërë gjitha përgatitjet për betimin e nesërm? Po, gjitha çka kërkohen pe Asamblesë Komunale dhe që është kërkuar nga neve si Asamblesë të kemë kryer. Njoftimi ka shkuar një javë që është bazë ligjit, po mendoj të caktuar. Ku vendet mbajnë mbledhje të rregullt, ta mbledhje të jashtëzakonshme, kurse na kemë fatin të kemi një mbledhje solemne, e cila është vetëm një pikë e rendi ditës. Nesër në orën 11, kryetari në ardhje, Erden Atiç, i cili ka qenë në iniciativën qytetare, kurse si kandidat i lëvizjeve të vendosjes, prej nesrit do ta bëj betimin dhe nesër do të jetë edhe zyrtarisht kryetari të gjithëve. Do të jetë pra kryetari të gjithë qytetarëve, atyre që kanë votuar, dhe atyre që se kanë votuar, po dhe atyre të cilët e kanë bojkotuar, dhe shpresoj si kryetar do të jetë në funksion dhe do t'i ndihmojë gjithë qytetarëve pa dallimit një. Ka pasur pikpyetje sa i përket incidenteve të mundshme apo edhe sigurisë sa i përket seancës ditës së nesërme, cila është siguria faktikisht aktualisht Mitrovicën e Veriut dhe cila është situata tek banorët, si janë duke pritur këtë betim, sidomos sa ata shqiptarë, por edhe banorët serbë të Mitrovicës së Veriut? Ndoshta mendoj të ju tregoj që Mitrovica është qytet multietnik. Definitivisht nuk është çështje vetëm mes shqiptarëve dhe serbëve, po është çështje të cilën e kanë edhe komunitete tjera. Pra këtu jemi pikërisht në lagjin ku është edhe komuna, është edhe lagja e bosnjakëve, ka edhe nga komuniteti i bosnjak. Pra dhe me padurim presin gjithë qytetarët edhe të komuniteteve tjera që definitivisht të fillojë të funksionojë komuna. Kjo komunë realisht ka punuar, nuk ka pas ndërprerje, specifika e vetë komunës edhe specifika e vetë Mitrovicës, për mendoj, si qytet multietnik, ka rastisht i kemi 12 punëtorë të cilët kanë punuar, edhe pikërisht në pjesën qytetarët nuk e kanë vërit atë mungesën, ka qenë tek pajisja me certifikata, për mendoj, qytetarët janë pajisë edhe sot brenda ditës, edhe nesër do të pajisin pra me certifikata, po ashtu në pjesë të komunës është edhe Ministria Punët Dërënshme, cila jep dokumenta, pra mirën letër njoftimin, mirën pasaportat, po ashtu edhe regjistrimi automjeteve. Pra komuna jemi duke pritur që me ardhjen e kryetarit që të deblokon edhe të krijon përmendoj drejtorit edhe të vazhdoj funksionimin komuna me gjithë kapacitetet e saja. Ju jeni zëvendës kryesuese e Asamblesë Komunale, por vini nga një parti tjetër, faktikisht nga iniciativa qytetare. Që shpritni në këtë rast të më funksionu komuna Mitrovicës Veriut? A pritni të bashkangjiten edhe ndonjë prej drejtorëve tjetë nga komuniteti serb? Po, mendoj, veç t'ju tregoj që në komuna, mendoj, konstelacionit nuk ka koalicione partijake. Pra, gjithë që jemi në asambli, jemi nga dy iniciativa. Iniciativa qytetare dhe iniciativa mbjetesa sërbë, sërbëske obstanek, është Dušan Milunovici. Ka indikacione që do t'i kemi. Po, mendoj, në asambli nuk jemi monoetnike. Edhe vetë iniciativa në kuadrë tonë jenë komuniteti bosnjak. Edhe ata shpresoj që do të harmonizome, do t'i gjemi edhe drejtor të gjitha komuniteteve, po... Nuk do të ketë pengesa në kalimin e vendimeve të ndryshme, me qenë se tashme edhe veç është marë shumica për shqiptarëve pas dorëheqjes asambleistëve sërbë. Nuk besoj, ideja jonë është, na jemë të vedishim që ky mandat është i cungum, ne jemë të vedishim edhe shprej prej si iniciativë qytetarë dhe ka ideja qytetarit, një kushtimisht themi një këshilë që keme marë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që realisht drejtorët janë për teknikë, çështje teknike kryen, edhe në komunat më të madhe, në komunat ku nuk ka të lashe si kur komuna jonë e Re Mitrovicës, kryetarët e komunave nuk merren me çështjet madhore, po merren me çështjet të qytetarëve. Ambasadori Hovenier sot e ka përmend që kryetarët duhet të jenë me mandat teknik. A mendoni se duhet të zbatohet kjo këshill faktikisht? Po, kjo është edhe në këtë është edhe ligji kështu e thot. Kryetari i komunës ka për obligim që të merr me çështjet. Një mandat teknik do të thotë diçka tjetër faktikisht. Besoj edhe e dini çfarë konotacioni thuhet. A mendoni se duhet të jetë sikur të ishte të thuaj kjo për nivelin qendror, ndoshta do të kishte edhe konotacione tjera, po realisht kryetarët e komunave nuk kanë mandat të marrin çështje të mëdha. Kanë u marr me kanalizim, me ujësjellës, me çështje të cilat janë
politike, edhe për çështje më madhore është qeveria. Edhe jemi asamblet komunale monitorohen edhe hyn në sitën e Ministrisë Administratës Publike. Çdo vendim që marrim ne, unë them komod jemi në vendimet tona, pasi këto shkojnë në sitën e qeverisë edhe nuk na lojnë të kushtimishtemi të gabojmë, pasi është sistemi i tillë i ndërtuar. Po mendoj dhe kjo është e mirë e kësaj. Shkurtimisht për fund, qysh nga nëntori vitit kaluar, faktikisht Komuna Mitrovicës Veriut është pa kryetar, cilat janë nevojat urgjente të gjitha komuniteteve që jetojnë në Mitrovicën e Veriut? Janë nevojat super urgjente, u përmend këtu me 19 janar, edhe vetë si asamble ne kemi kërkuar, dikun i kemi do, se ligjin e mundson, janë të ndara 300.000 euro për të vërshuarit. Janë dy lagjet cilat veç kanë sjell kërkesa nga komuniteti serb, ka në këto ditë që ishte shi, ka pas po mendoj rrëshqitje të dheu tek disa shtëpi në pruna, është edhe një ndërtesë që quhet Kombet e Bashkuame, 41 banor kanë kërkuar që t'ju sanohet lifti, edhe përmenda, ujësielësi lartë është i dëmtuar në krojnë e Vitakut, të cilat damet janë tek komuna jugore ku është fabrika, tek ne është dëmtuar dhe prona edhe ujësielësi në komunë veriore, po edhe zveçani i ban pasuet e kësaj. Pastaj janë edhe një qështje të tëra, për shembul nuk ka mendoj drejtorit të cilat veç presin. Une flas edhe iniciativat qytetare, jemi në aktivitet duke tentuar që të ndimojmë. Mund të imaginoni që kanë filluar 100 kafsh janë këtu të helmuara, pra janë qatë edhe qatë me pronar të cilat duhet të urgent të aktivizuat edhe inspektorat edhe që t'i dalit në ndim edhe kafshve të pambrujt e rëpo dhe edhe pronarve që i kanë. Ka shumë pun të cilat na presin dhe pun të cilat shpresoj të bëjmë, do të jemi modeli mirë, ne jemi dëvedishim që jemi përmendoj pakit, sikur që duhet të adin edhe komuniteti këtu që shumic në komunën tonë që në nivel që ndorë janë jo shumic. Pra, kjo demokracia e ka edhe atë mirën e vetë, pra duhet që të kemë trajtim më dinitos për shumicës, po dhe kjo pakic këtu në nivelin që ndorë duhet të kemë trajtim më dinitos dhe shpresoj që dal nga dal jemi duke kaluar testet e demokracisë, edhe ne si komunë më e re do të kalojmë edhe këtë test, është për folur ndër këto mujtë fundi që do të ketë e lashe për s'ka pasë, edhe lutëm zotit që mos ketë edhe nga Mitrovica të vinë lajme tjerat, lajme të mira edhe lajme për tarmën. Fund ditës këto jetoj njerës edhe për tarmën e tyre ne duhet jetësisht në vinë normalizimi, jemi të ljodhën me herojnë dhe viktima, ne duhet jetësisht normalizim për të gjithë komunitetet. Faleminderit shumë për komentuar. Faleminderit edhe juve. Erdin Atiç i Mitrovicës së Veriut, kryetari, është i pari nga të zgjedhurit e zgjedhjeve të 23 prillit, i cili faktikisht edhe betohet, derisa nuk është dhënë edhe një datë se kur do ta bëjë një gjë të tillë kryetarët e zgjedhur të Leposaviçit, Zveçanit dhe Zubin Potokut. Afati i fundit kur mund të bëhet një gjë e tillë është 28 maji.